acele progresă. Să ai pachete în leieră, să confiscuar, te pasuris, ne takimi, ne fundi, ce pe se pasuris. Falim dhe e parlamente, ti dhe e jam i hapë. Por, që ndërlidhen me fushën e financimit të terrorizmit në atë më... Të një ekip gjyqtare kam pasur kod tjetër, edhe prokurorë, një kod tjetër për... ...gjës të konfiskimit, kjo të tregullohet me kodin e procedurës penale, gjë që është në përfundime. Është një kriter ku përmes këti mekanizmi për cilë ne matime në vazhdimësi, dhe tu kemi po... Ky kod penal është produkt në harmoni të plot me standardet e bashkimit evropian, duke shënuar kështu një avancim në reformën tonë të sistemi drejtësis në Republikën e Kosovës. Këto ndryshime dhe kjo qasje mund të them me krenari se do të ofroj një kod penal të bazuar ekskluzivisht në parimet kushtetuse të shtetit të së drejtës, barazis paralizit, si dhe drejtësis kuptim plotë dhe të pa alternativ në rast të caktimit të fajsis dhe dënimeve. Në vepra që hynë në kuadër të krimit organizuar dhe të korupcionit, janë rishikuar 19 nene për të mundësuar kështu ndjekje efektive të aktiviteteve kriminale që ndodhin në kontekst në krimit organizuar dhe të korupcionit. Ndryshimet po ashtu janë rritur afatet e parashkrimit për këto vepra, duke ofruar kështu një avancim dhe vendosmëri për të ofruar zgjidhje për këto probleme që shpeshherë me të drejtë kanë qenë dhe subjekti kritikës. Kjo i jep gjykatave më shumë kohë për të përfunduar rastet që kanë të bëjnë me krim të organizuar dhe korrupsion. Ne kemi hartuar një koncept dokument, rekomandimit të cilit i kemi përfshirë në këtë kod penal. Rrjedhimisht, janë propozuar amandamente të reja që i ndalojnë personit zyrtar ushtrimin e funksionit në administratë publike apo në shërbim publik deri në 10 vjet nga akt gjykimi dënues. Kjo dispozit parashë që kur një zyrtar publik të dënohet për vepër penale të korrupsionit, atij t'i ndalohet ushtrimi në funksionin e shërbimit publik pra deri në 10 vjet. Që kanë karakterizuar paraqet draftin e konsoliduar dhe progresiv që nga njëra anë adreson zgjedhjen e shumë probleme konkrete me të cilat përballet qeveria jonë, siç është korrupsioni apo krimi i organizuar, ndërsa nga ana tjetër shënon një progres të lartë në kriterin pra të sa i përket sistemit drejtësisë në lidhe me avancimin e politikave tona drejt integrimit në bashkimin evropian dhe në NATO. Por unë jam i bindur që sot atë mundësi po e hekim, dhe unë jam i bindur që sot me këtë propozim të ri të këtyre politikave të reja që shpresoj dhe besoj fuqishëm që do ta kemi mbështetjen e deputetëve të Kuvendit të Kosovës, nuk do t'ju lënë mundësi gjyqtarëve dhe prokurorëve të mos jenë të pamëshirshëm ndaj atyre që kanë shpërdorin paron publike. Pra, është bën një punë gjithëpërfshirëse e udhëhequr nga Ministria e Drejtësisë, e mbështetur fuqishëm nga ambasada e Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe nga Bashkimi Evropian, zyra Bashkimit Evropian në Kosovë, dhe unë mendoj që sot po paraqesim një mendësi të re, një politikë të re në fuqizim të luftës kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Nesër do të jetë në mbledhjen e qeverisë së Republikës së Kosovës dhe do ta procedojmë në kuvend dhe do të bëj përpjekje, do të kem kontakte të vazhdueshme me kryetarin e kuvendit që të jetë sa më shpejt në agjendën.